Ndihmës sekretari Amerikan i shtetit për çështje evropiane dhe euroaziatike Wes Mitchell bisedoi me telefon me presidentin e Kosovës Hashim Thaqi dhe me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić për arritjen e një marrëveshjeje ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Presidenti Thaqi tha se me zyrtarin e lartë Amerikan janë pajtuar që të shtohen përpjekjet për të arritur një marrëveshje e cila një herë për gjithmonë do t'i mbyllë armiqësitë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Thaqi tha se ndihmës sekretari Mitchell është zotuar se Kosova do të ketë mbështetjen e palëkundur të Shteteve të Bashkuara në këtë proces. Ndërsa presidenti i Serbisë Vučić i ka thënë zotit Mitchell se do të jetë shumë e vështirë që të arrijet një marrëveshje, por ai do të bëjë gjithçfarë është e mundur për qëndrueshmërinë afatgjate në Ballkanin Perëndimor. Gjatë ditës, presidenti Thaqi u takua në Prishtinë me dy ambasadorë amerikan, ambasadorin në Kosovë Greg Delaui dhe ambasadorin në Serbi Kylie Scott. Temë ishte dialogu Kosovë-Serbi. Ata që flasin për Trepç, Ujman, Gazivot, Mitrovic, unë ja vjeka sa veti njerë për gjithmonë. Ato janë të Kosovës një herë për gjithmonë. Një marveshje ligjerisht obligative në rafshin ndërkumtar në Kosovë dhe Serbisë dhe që i garantonë Kosovës njohjen nga Serbia, pra njohjen reciproke, Kosovë-Serbi që preja shtë gjdo mundësi të ndarjes apo shkembimit e teritoreve, por me mundësi që Rugina Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovcit në kodrë të demarkimit e kufirit të bashkangjitet Republikës Kosovës. Po sot u takuan drejtuesit më të lartë të shtetit të Kosovës, madje dyherë, herën e parë para dite, ndërsa herën e dytë pas dite, për të diskutuar këto çështje. Morën pjesë presidenti Thaqi, kryeministri Haradinaj, kryeparlamentari Veseli dhe zëvendës kryeministrat Pacolli, Limaj dhe Gashi. Vendimin përfundimtar për marrëveshjen Kosovë-Serbi do të japin qytetarët e Kosovës. Nëse dikush mendon të shpallë luftë Serbisë, u urdhëroi edhe Albin Kurti, edhe Isa Mustafa, harin e dashin, letë merën vesh me luftë, na jemi këtu, ndoshta kanë trimni dhe kanë zotësi dhe kanë aftësitë strategjike, operative, teknike, që na nuk i dim edhe me fituat një betej me Serbin, po atë e kësej, lufta ka përfundu. E kemi fitu luftën, Kosovë është e lirë, është e pavarur, ne kemi qasin si të hymë NATO dhe në bashkim e Evropian. Pas takimit të parë, kryeministri Ramush Haradinaj tha se procesi i bisedimeve nuk nënkupton diskutim të territorit as të kufive të Kosovës. Nuk kemi bisedu për mënyrën e shkumjes, kësish për parimet e dialogut, pra që dialogu është i nevajshëm, është i rëndësishëm, një erë që prokë është i nevajshme, e fërqisi dialogut nuk nënkupton diskutim të territorit, pasë kufive të Kosovës, në këtë temë të kryshtë dhe qëndërimi që shprejë. Në përbëndi shprejë pozicionet ti se respektojnë jo vetëm teritorin, integritetin, së vetit e venë, por i vetëm i ushtonë funksionet e vetë në bazë kushtetutës, dhe nuk diskutohet dhe nuk panon nuk diskutohet teritorit e. Kryeministri Haradina i tha se institucionet e vendit duhet dalin me qëndrim të përbashkët kundër përfshirjes kufive në bisedime. Shumë e rëndësishme që të qartësohen pozicionet institucionale, pra që të kemë të vendim qartë institucional që territori kufit nuk diskutohet. Nuk kemë qartësime të diskutim në parë dialogu. Edhe që kjo është rëndësia. Pastaj po është shumë rëndësishme që opozita dhe gjithë kemë pjesë. Presidenti Thaqi po përballet në shtëpi me kundërshtimin e idesë së tij për korrigjimin e kufirit. Partitë opozitare synojnë që më 4 shtator të mbajnë një seancë të jashtëzakonshme të parlamentit, ku do të hidhet për miratim një rezolutë që siç thuhet i ndalon presidentit dhe kujdo tjetër të negocioj për tërësinë territoriale të Kosovës. Presidenti i Kosovës Hashim Thaqi dhe ai i Serbisë Aleksandar Vučić pritet të takohen më 7 shtator në Bruxelles me ndërmjetësimin e shefës së politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Federica Mogherini në kuadër të asaj që quhet periudha përfundimtare e bisedimeve. Zonja Mogherini tha të mërkurën mbrëma në Vjenë se pret një takim të vështirë në kërkim të një marrëveshjeje ligjore ndërmjet të dyja vendeve.